Pas gati 2 muajsh protest, rinis mësimi për studentët e juridikut, por në një godin tjetër. Shkolla Mesme Petronini Luarasi kthehet në Fakultet Drejtësie. Në orët e pasdites, ambientet e gjimnazit do të shërbejnë për mësimin e studentëve të drejtësisë. Kjo është një zgjidhje e përkohshme, derisa studentët protestues të lirojnë ambientet e bllokuara prej javësh në Fakultetin e Drejtësisë. Shumica e klasave dhe sallave studentëve janë vendosur në përsallën për auditorët e tyre. Mendoj se nuk ka ambient të mjaftueshëm për 3000 studentë të neve studentët e drejtësisë. Mendoj se duhet të gjenden një ambient më i madh, por të paktën kemi filluar mësim dhe po kthehemi në normalitet. Ne kishim probleme edhe në universitet, të kishim banka mjaftueshëm, kështu që nuk besoj se do në dalin këto ambientit këtu. Po si zgjidhje të paktën më mirë se pa shkollë jemi. Nisja e mësimit fillimisht u bllokua nga studentët protestues, të cilët mbyllën derën kryesore të gjimnazit, por më pas situata u qetësua dhe mësimi vijoi sipas orarit. 38 klasa të gjimnazit deri në orët e darkës, madje edhe në ditët e fundjavës, do të jenë në funksion të studentëve. Ndërkohë në Fakultetin e Drejtësisë vijon ngujimi dhe bojkoti nga të rinjtë protestues.